Qashtu, që të qërë, që të qërë? Pa, pa. Këtë syrin më të nëresh pa, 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 nëresh, më nëresh, më nëresh, më nëresh, më nëresh, më nëresh, më kurse thojnë për reka për sës, nga që. Ja, heqë ato. Me gjithë kurse më kom një uri gjom këtë sena, po kom të në mua pak probleme më rejë njëri. Mjekrën, mjekrën dhe të qita? Aj. Mjekrën. Qysh po mere, që shtu si tonët, jem po ma të vush një sërtis më. Ajlo. A mi nëmë shëtë nëse, a po? Jësë, së përë nëmë shëtë. Që përë? Këna po, këna folë me Daudin, Daudi ka folë me këtë Ramizin, edhe që atjenë senet, edhe të s'kam nevoj, urna? A i ka folë me qëni? Këna këne morlija? Daudi ka folë me dikan me përgjestë. Që ati jënë me kërkush, kërshë me nëzjerë? Neve së të kalemi kërkushës, neve së të kalemi kërkushës për me gjiru, e o të të intervej. Po ma herë dhe kemi shikurim e shkabë të kërkushës? Po këtani, se në kërën interes të në. Në këtë më rukë e në mujtë me vëna e në orë për e të cestë. Për shesh këshë mund, ka lejnë, aty u ka dhe pjanë? Jo e mërdi për të finë, së Sona, ka e morin për gjithësine këtoj? Interfejsës, e kërën këtë i morlejë ma spori për me në nëzusë? Daudin, Daudin. O më nësime full me bitan për me Daudin. Pa të me Ramizin për ju? Që me Ramizin, që me full me Ramizin në mërgjës të sanash. Po me Ramizin? Ramizin është në shpe. E se me ndërplej? Që s'kemi morlejë për me nëzusë. Në morë përkëra... A kene vetë sigurim, a kene vetë sigurim në mas Ja, në ndërprejna edhe këta prezentin e morën. Pa, shumë të kjaqë. Në më së gëtë, e... Së gëtë prej? Në, e hadë që të gëtë. Prej të busë, fa po. Në këtë ndërprejna, dole me gjërim dikën tjetër. Kërës të taj pëse s'keni gjiru në e të se, thëmë t'i koordinojt të rafë të tashje. A bëndi me punje me të gata, më së vishë pa kërë. Më së kesh, po s'po kam se bet pasë, shumë i... Shkollim e sa, që shto ashtë? Ja, ja, shkollim e sa, me qire, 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 shkollim e sa, ja, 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 ma e kina, u sma, me se afendo kërkën, të ashtë i ashtë, ma e kina, a unë qëllë, asë unë qëllë, unë kune juni, a vëden, e pësë të rrushë, të pra, së du më rru, së du më rru, qire, në të kam jene më shëfë që kjo, kallë të E ti ta që shumë dhe? Hajtë vërdo! A ma pasat pat më rrejtë shumë dhe, dhe pat më rrejtë, këtë kanë zërë. Hajtë të lojme së. Kërë kërë që shumë dhe? Por të kellu në kërë. Ja, ja, ora. Po problemi se këtë të shku shumë mirë, se në bëjnë në kërë. Qo është, hajtë, hajtë. Hajtë. Se boj vitë, se boj vitë që lomë që shumë. Hajtë.